shtuar se në ambjendit për kërishë fundodhe me shqivuar mërë në zjarë konstantuar të pritet shetasin me iniciale anqere i moshës rreth 51 vjeç. Si pasoj e të shtënave mërë në zjarë ka umbur jetën një shetas tjetër me iniciale së më rreth 75 vjeç. Në lidhje me ngjarjen me njëherë është marrë reagimi forcave të policisë, është sigurisht me një ngjarje që ngjit një grup hetimor i posaçëm në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës shkallës para jurisdikcionit në Lezhë. Kemi ndihmën e departamentit policisë kriminale me ekspert të fushës. Jemi në veprimet e para për sqarimin e rrethanave. Me çfarë filluar? Me filluar me zero. Çfarë dyshon? Para. Dyshohet për praktikë se shkollën matematikë. Autorit me çfarë kanë lëvizur? Si ka të dhëna për lëvizje të autorëve më mirë. Jemi në momentet e para dhe nuk mund t'ia bëj të tjera. Nuk kemi një pjesë tim. Po hetojmë të gjithë konfliktet mos marrëveshjet që ka personi i cili është përfituar. Kjo çon të vritet. Objektivi i atentatit. Objektivi i atentatit është personi i cili ka mbetur plagos. Fatmirësisht është gjëja e mirë, ndodhet në kujdesin e mjekëve. Ndërën.